Nga sot, kompania është e vendosur edhe në Kukës dhe fillon me prenotimet për 4 destinacionet e para, nga 2 herë në javë, dhe të cilat nga maj do t'jenë destinacione të vijushme, jo thjesht për sezonin. Kemi diskutuar edhe për destinacionin tjetër të rëndësishëm, që është Anglia, dhe unë nuk do t'i ndajem Kukësit, deri kur the London Boys of Kukës të kenë fluturimet nga Kukësi në Londër dhe nga Londra në Tiranë në Kukës, ose nga destinacionet tjera rreth rrotull. Ky është një aeroport rajonal i cili mbulon nevojat e shqiptarëve të Shqipërisë, atyre të Kosovës, por edhe të Maqedonisë së Veriut. Në ndërkohë, ka qenë një rastësi e lumtur dje që kemi marrë konfirmim nga NATO për këtë aeroport. Aeroporti Kukësit tashmë është pjesë e certifikuar e logjistikës së NATO-s dhe kjo dhe tregon edhe një herë që në këtë aeroport plotësohen të gjitha kushtet e sigurisë teknike dhe të gjitha kërkesat e sigurisë të vendosura nga Bashkimi Evropian dhe nga NATO gjithashtu.